Pa e zem, një burë rrëth të 70-tal, shkon blen koni në gjyros flakt. Avdin, arshit me i motër. 70 vjetë, ketu të buë bo këpurdh me po, flakt me koni. Avdin, është marifet. Ati i doket bukur, ati i doket... Jo, mërë... Aja është po. Po e nuk dilet kundër vullnetit zotet, be. Nuk. Po kjo është kundër vullnetit. One jem jo shumë besimtar, po korekt. Shumë e vërtet është, shumë është korekt. Ma korekt se që kë... Une, jo une, pas një streti po t'i benko. Vesh këshëre. Që t'ja një stret, që t'ja një stret fëtën, para se mi mil flëk, që t'ja. A i ko që të flëk cub, flëk të rome cub, a i ko... Qa pashet përla këtu jë korekte, a i kamil, qitja që i kamil, qa të ku foli, qa të qitja. A pishini që të najse korekt, bre zote ftyre të marrëvë të dhjefësha ftyre, s'pa dhja marrë me dolmi marrë për goj, po plaku që i lyën flakta është zëtni, aja është zëtni, aja është të umonu me mojtë vetën, si këpurth për e mon vetën, nuk është të rëndë. Lidh për depëtet e këmë brem gojt dhe jëfësha. Ha, puh! Ma pri që gjumit.